Ticaret Shkrimi Gjuhës Shqipe. Kreu 40. Disa trajta të shumësit të emrave dhe mbiemrave. Nga emrat dhe mbiemrat mashkullor me al, an, ar, ec, et, ez, il, ir, ol, on, oz, un, që zakonisht e kanë shumësin me ë. Në fjalët, generale, kuintale, aeroplane, partizane, fshatare, hambare, përparimtare, guralecë, memecë, dembele, kriminele, berbere, fenere, atletë, planetë, borgjezë, kinezë, civilë, katilë, kopilë, ilirë, zinxhirë, gogolë, kaqolë, bidonë, kampionë, bajlozë, marangozë, majmunë, pirunë, e tjerë, shkruhen në shumës. A. Me A emrat si karkaleca, kastraveca, keca, speca, bela, çengela, gjela, tegela, tela, breza, automobila, bilbila, fitila, kandila, karafila, trëndafila, sokola, stola, gramafona, magnetofona, mikrofona, telefona, kavanoza, mitraloza, rogoza, çuna. B. Me e shkruen emrat si festivale, hidrocentrale, ideale, kanale, korale, kristale, lokale, male, materiale, minerale, e tjerë. Apo duhane, dyqane, oqeane, organe, plane, tavane, vulkane, pazare, seminare, thesare, visare, e tjerë. Fjalët, kotece, akuarele, duele, hotele, kapitele, pastele, tunele, zabele, dikastere, kantiere, karaktere, mermere, mindere, mistere, fakultete, marifete, personalitete, qytete, shporete, shtete, e tjerë. Dhe fjalët, qymeze, sofrabeze, idile, hire, manastire, panaire, ciklone, elektrone, frone, hone, hormone, kampione, në rastin e mostrës, kanione, protone, shablone, zakone, e tjerë, apo kanune. Shënim 1. Emrat me ac, aq, af, ak, ap, aq, ash, eq, ek, en, esh, ik, in, ist, jan, jot, ok, or, osh, ot, tar, tor, uk, shkruhen në shumës rregullisht me ë. Kupacë, përtacë, gungacë, gjembacë, por ilaçe. Fotografë, paragrafë, kapakë, rosakë, dollapë, mesapët, hutaqë, shkataraqë, gjumashë, larashë, qyveqë, kryeneqë, dyshekë, mjekë, hostenë, kapitenë, por bedena, liçene. Arbëreshë, kaleshë, por rrebeshe. Ibrikë, kreshnikë, latinë, pinguinë, artistë, komunistë, lumianë, matianë, himariotë, suljotë, patokë, shokë, doktorë, fjalorë, kataroshë, trimoshë, patriotë, luftëtarë, shkrimtarë, punëtorë, traktorë, bishtukë, kopukë, e tjerë. Shënim 2. Emrat me ant, at, az, ent, id, it, ont, shkruhen në shumës me ë kur shënojnë frymor dhe me e kur nuk shënojnë frymor. Aspirant, elefant, laborant, kursant,
argatë, delegatë, diplomatë, kroatë, labeatët, mercenatë, vlonjatë, e tjerë, matrapazë, gjambazë, e tjerë, asistentë, docentë, elementë, klientë, studentë, e tjerë, heraklidët, invalidë, e tjerë, gjirokastritë, komitë, petritë, semitë, e tjerë, kontë, rinoqerontë, e tjerë. Dhe me e pra fjalët që nuk shënojnë frymor si brillante, diamante, restorante, variante, e tjerë. Agregate, aparate, atentate, fosfate, kampionate, kombinate, palate, silikate, shpate, e tjerë. Kafaze, pullaze, e tjerë. Aksidente, amendamente, argumente, bazamente, dokumente, eksperimente, elemente, ato kimike, pra. Fermente, fragmente, instrumente, kontinente, e tjerë. Hibride, metaloide, okside, romboide, e tjerë, boksite, deficite, fosforite, grafite, pirite, suficite, e tjerë, por, shirita, fronte, horizonte, e tjerë. Shënim 3. Emrat me aj, ej, ël, im, ion, ium, oj, us, shkruhen në shumës me e, si aliaje, ambalaje, grupaje, homaje, plaje, silaje, shantaje, korteje, ansamble, pra nga fjala ansambl, cikle, nga cikl, botime, kërkime, punime, vendime, divizione, dominone, embrione, komisione, leksione, pozicione, profesione, tubacione, eloje, albume, forume, kostume, presidiume, simpoziume, stadiume, puse, viruse, e tjerë. Shënim 4. Shkruhe në shumës me a emrat, bërylla, cepa, gjyma, mana, qilima, tipa, gjepa, dhe me e emrat djepe, kalëpe, kryqe, mikrobe, probleme, rafte, zarfe.